Nuk ndodh shpesh që moderatorja Bora Zemani të bëj gafa në emisionin e saj, por ja që ka ndodhur këtë herë dhe Andrea, pa diskutim, komentatori I cili mundohet të komentoj të gjitha emisionet që jepen në televizionet shqiptare. Lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke që e ka kapur këtë gafë, madje ka bërë meme në TikTok duke treguar edhe gafën që ajo ka shprehur live në emisionin e saj Dancing with the Stars. Ai ka treguar, ju lutem mos mu bëni si Rudina.